Rreziku i përhapjes së koronavirusit përmes parave kesh është minimal, krahasuar me rrezikun që kanë produktet e tjera që përdoren në jetën e përditshme. Antar i bordit ekzekutiv të Bankës Gjermane Bundesbank Johannes Biermann bën të ditur se sa i përket kartmonedhave euro, ato përbohen nga lëndë që nuk mbajnë mikrobet. Ai gjithashtu shtoi se kartmonedhat 5 dhe 10 euro, që përdoren edhe më shumë nga qytetarët, kanë më shumë shtres mbrojtëse ndaj ndotjes. I të njëjtit mendim është dhe drejtori i Institutit të Shëndetit në Frankfurt, René Gottschalk, i cili shprehet se nuk ekziston ndonjë rrezik për transmetimin e koronavirusit përmes kartmonedhave. Ai thotë se deri më tani është vërtetuar se virusi përhapet përmes përkljave, ndërsa thekson se numri të prekurve do të ishte shumë më i lartë nëse para do të ishin transmetues infeksioni. Gjithsesi, këto janë të dhëna për kartmonedhat euro, ndërsa mungon informacioni nëse edhe leku shqiptar përmban të njëjtat shtresa mbrojtëse kundër ndotjes. Sa i përket krizës ekonomike që do të prek të gjitha vendet, Biermann shprehet se Gjermania ka marrë masat për çdo skenar, duke prodhuar para më shumë se sa duhet. Ai shtoi se Bundesbank ka plane emergjente për çdo krizë të mundshme të përhapjes së koronavirusit.